kur do të vinë dita që një punonjës në Shqipëri të jetoj si një qytetar. Në Shqipërinë tonë të dashur, ku malet përqafohen nga detet dhe rrugët janë të mbushura me kujtime historike, ekziston një e vërtet e hidhur që shpesh injorohet. Punonjësit në sektorin e shërbimeve, sidomos në baret dhe restorantet, mbeten të marginalizuar dhe pa të drejtat më elementare. Ndërkohë që qeveria shpall me bujë rritjen e pagave për administratën publike, punonjësit e thjeshtë, ata që mbajnë në këmbë ekonominë e përditshme, vazhdojnë të luftojnë për mbijetesë. Një realitet i papranueshëm është mungesa e vendeve të posaçme për të ulur dhe pushuar për këta punonjës në vendet e tyre të punës. Ndërsa kalojnë orë të gjata në këmbë, duke u kujdesur për klientët e uritur dhe të hetur, atyre u mohohet mundësia për të pasur një vend të thjeshtë ku të pushojnë pak minuta. Dhe ushqimi? Në shumë raste, edhe ushqimi i blerë me mundin e tyre, apo i dhënë nga punëdhënësi, nuk shijohet siç duhet për shkak të mungesës së kushteve bazike. Punonjësit e bar restoranteve nuk kanë të drejtat minimale. Ata shpesh punojnë pa kontrata të rregullta, pa sigurime shoqërore dhe me një pagë të ulët që nuk reflekton as pak punën e tyre të vështirë. Pavarësisht përpjekjeve të tyre të përditshme, ata shpesh ndihen të pamundur të bëjnë ndryshime në jetën e tyre. Problemet e përditshme të punonjësve të sektorit të shërbimeve. Për shumë punonjës të sektorit të shërbimeve, një ditë pune përbën një sër sfidash që të kalojnë lodhjen fizike. Mungesa e vendeve për pushim dhe ngrënie, kushtet e këqija të punës dhe pagat e ulta janë vetëm disa nga problemet që përballen çdo ditë. Shumë prej tyre punojnë pa kontrata të rregullta, gjë që i lë të pasigurt për të ardhmen dhe pa mbrojtje ligjore. Mungesa e sigurimeve shoqërore shton peshën e jetës së tyre të përditshme, duke i bërë të pambrojtur në rastet e sëmundjeve apo aksidenteve. Reformat e mungesës së qëndrueshme. Rritja e pagave për administratën publike është një hap pozitiv, por ky hap mbetet i kufizuar dhe nuk prek shumicën e punonjësve në sektorin privat, veçanërisht në industrinë e shërbimeve. Politikat publike duhet të jenë gjithëpërfshirëse dhe të synojnë përmirësimin e kushteve të punës për të gjithë punonjësit, pavarësisht sektorit ku punojnë. Kjo përfshin sigurimin e kontratave të rregullta, sigurimeve shoqërore dhe kushteve të përshtatshme të punës. Kushtet e përdorimit të infrastrukturës së punës. Një aspekt tjetër që duhet të adresohet është infrastruktura e punës. Punonjësit duhet të kenë akses në ambiente të përshtatshme për pushim dhe ushqim. Ndërmarrjet dhe institucionet duhet të sigurojnë ambiente të rehatshme dhe higjienike ku punonjësit mund të pushojnë gjatë pushimeve të tyre. Kjo jo vetëm që përmirëson mirëqenien e punonjësve, por rrit edhe produktivitetin e tyre. Nevoja për ndryshime ligjore dhe politike. Qeveria duhet të marrë masa për të siguruar që të gjithë punonjësit të kenë të drejtat dhe mbrojtjen e nevojshme. Legjislacioni duhet të forcohet për të siguruar që të gjithë punonjësit, veçanërisht ata në sektorin e shërbimeve, të kenë akses në kontrata të rregullta dhe sigurime shoqërore. Gjithashtu, inspektimet e rregullta të kushteve të punës duhet të bëhen për të siguruar që standardet e punës të respektohen. Një thirrje për ndërgjegjësim dhe veprim. Le të jetë ky artikull një thirrje për ndërgjegjësim dhe veprim. Qeveria, punëdhënësit dhe shoqëria në tërësi duhet të bëjnë më shumë për të siguruar që të gjithë punonjësit, pavarësisht sektorit ku punojnë, të kenë të drejtat dhe mundësitë që meritojnë. Vetëm atëherë mund të themi se jemi duke jetuar në një Shqipëri të drejtë dhe të barabartë për të gjithë. Dita kur Shqipëria do të trajtojë me dinitet të gjithë qytetarët e saj, pa dallim, është ende larg. Deri atëherë, për shumë punonjës të bar restoranteve dhe sektorve të tjerë të shërbimeve, jeta është një betejë e përditshme për të mbijetuar. Ata marrin frymë çdo ditë, por rallëherë mund të themi se jetojnë me të vërtetë. Vetëm me përkushtim të vazhdueshëm dhe ndryshime të qëndrueshme mund të arrijmë një të ardhme ku çdo punonjës të jetojë me dinitet dhe respekt.